Пошли, ладно. А? Шеки не тупы, а ты купчий. Красный очага. Эй, не ли, мадафака. Юмлин патанка. Ала мар бижи на крита са ура, пот се зиша то, зиша и то по. Ала мусам чити курчо, мало, дя мало. Мусам чити курчо. Screenshot de ce am, screenshot de ce. E aceea este că discurdin. Hai, să-i Ce au la mă neamem cu ei? Takım şu çatı gaming ve strosu. Şu takım şu linkin. Instagram'a bir şey. Alo çoğutu. What the fuck mad. Hop. Mad mad. Get like ya da subscribe. YouTube'a denik. Çeğe merdim o. Qe me omir Veç pa, ku është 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 pa ka që këtu ku më për me thyr është minut, minut O mos dhët me qelë qëjtër, veç pak një krop qëjtër Darla është pak bir Hajtë Aysem ni ya? Tamam. Apa neyin? Bu ne? Apa neyin? Kukuvestu. Hey. Hello diyeyim, hello. Aç baktınız kapı uçak düştüm, uçtum şeyle. Server, uninvite. Rami yaşta. Dobro bokno. Nes. O, ovo lolj da ga tenim to. Ej. A pa nije sešte. Pute. Nije ro. Po po, hen hen, që anë kum hi. Te e badal, be. Adilje. Kas. Ajt. Nuk e na të nina. Asë një të një Adilina, këto Adilina. Përbë në përbë për këto si jam të të një. Ahtë.
iş olabilir bana riti. Pöpüğünü pöp. Hı. Öyle mi? Kuku. Kumhul. Po po çişme bon. Nga o bir veç naletim grafu, ne fulin discard. Nalet. A bëshe ko që kë ki mikrofonin... Nale, ajt. Hem po bu qëtë ashtë. Hem po bu. Hem po bu qëtë ashtë. Shollajtëm ni. Roman, alo. Fali të roman të. A, po, që mu ka bo të lësë, në që shto qohë të shpo bëndë. Alo, e nësë, alo, së më këje. Alo, Adel. Fali, fali, e rëni si jam. Aha. Mirës është, hajde hennës. Kavë në imë buj. Pë. Po, vëtë një në diskarda, ej. A mirë së është? Të në mirë. Po vëtë një diskarda, ej. Po vëtë një lojve, në ki lojve shluta? Po. Nale, nale, ka allatë harpe një vejten. Ka dalë është fagës. Po e ka u bëgjë me shlu drejten. Po janë... Po el. Në kem të të një ty. E di të sëm një në del. Mirë është. Gjigi. Shkina pak arena të tjerë kalzaj veç kësho po, pa se që nësë. Vot. O dele dhe nëse i që ka për shkupi. Po bëjtë një kaj, unë jem qaj, unë jem qaj. Kujni për djema, bura kom ven. Së dhe i bru të akshurin, këpë që veç ata që kanë mikrofona, mëjnë me hi. Nines. Po bir. Let's go. Unë do të respektoj. Halelu. A nire ma va faka mos e sfota. Plim mos e kisha kallzu. A kam vën. Takshyri gzen. A ki mikrofon mos fola. Oh, for, no. For, no. Ha, mërë e dësë. Më ke ngullë fort. Edhe akoru ma, së di, së besaj. Adel, akiru ma, Adel? Së da dili të akiru, mërë nësë. Adel, akiru. I need a weapon. Në panirin, në panirin! Po bif, po, lak, po mba në diskard. Prime. Tu pa shalovin. Po bif, telefon jam së fëni. Po, lak, gidu. A, po më kry që ti jamas. Ha, filak, më dikojnë. Shëtë zan. Pa shal, një la me po, që shë të mejtë, s'kara këtë i ri? Rije, të bish. Marked a location. Çdi kok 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 kok. A do mëse ku zgjoftë. Mëse është. Basketball fight, Pasha kicked to the shallag lag. Ne mor bisën besaj. Ne hangëm mirë. Po
Bana mən oynayamadan oynayamadan Discord Evan Live ilə satın bollar. Çıtayla oynadı. Vallahi bu. Fəbir. Və boyu falan oynayacağım. Başkalı oynayacağım. Pesi ilə. Tamam. Bu ise kurcansa. Çünkü şöyle çıkıyorum kopmuyor. Kapaklı bir zıtma falsa bir. Yürü bir keyden alırsak key. Çök şöyle iyi ki. Sayın onu geç. Okey mi yaptı? Bu sana alıyordu. Maşallah bak şöyle çıkıyorum kopmuyor Elif. Tukanlar lili gibi de yok. Ya. Bana rast. Okey, Ari'si dün kuşuyla kuşan. Ya onu yam taşıyor, bana rast, deli alın. Ona? Ya, deyi. Falt, o bir lan oğlu, o bir. Falti. Falti çım sıra, refreshin sağol. Bu refresh diyem, şarjı koçuk da 5 refresh. Hala iyisi. O ya şey ya, tele. Okay. Ömer ne ekip? Ver dört mehimet kuşursu çüşelim. Okum harum imşeyil mesnam beka kayıt. Okum harum imşeyil kayıt mırdı. Buram emeği video kesek. Bunu kapışmıyız. Apa neyini baksa uza. Hey kapt. Sajdem të jo një në onë ndu këta. A një e dvesh luje ndu këta jo. Të jam fajrë. Nalë bëfë të shkejmë grafoni. Qo ma të dë që tu edhe të pranej edhe një nani të dë me të këshu shpëllun. Hello Luan. O nes. Nes. Pa. Dhe gjuset birë të kam prej shkajt. Hek edhe shtenin. Dhe gjuset të ketë ka duherit maksizon. Ta kom bo mi u të qëtasht. O nin. A po ban tash? Ja. Ja. Ku. Heq. Gjellu e një më stani, jo birë. Halo el. O mi shtash. Pë. Që më invite? Jam fire. Më shpak më shpejnë salet të titri telefon, diskutin në lajnë diskurs fitit. Ajtë. Shanë që të u popa zdia zvet. Më shem të qelë. Ja, qëmë do këtë për një onë të sesin e vlejtë. Shëllu më ka qëllë që kje. Nine. Fop. P.
Kas kësim kam i të pa i qëll. Pro në shtar play, në i mes të i, okej. Rënë e sekni. Po ti e nëzë dëshme në rejqë, bire me qejle. Në rejqë, e që, në rejqë, veç qelë më ati, prende më ati. Shme po në? Qelë! Kanë me qejle. E shpa kësë në shatëm. Po, nëllë mikrofonë, nëse shluë, le e këto shlutë. Po, po, te. Po, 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 te. Hajtë një. Amir. Hajtë. Një këmë nëllë zonë i kejtë. Qasaj në muzikës. Po. Shari më së nervëzë. O, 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 unë të luj për rankë. A për hërë, posh. A luni për pika për posh, se ka vesh posh, edhe? Jalla bir save bir kumeli ütü. Anı. Po hen live ama başına lazonun. Sen tut neyi bir tü düş kamir. Hayt. Po işte o mir. Ej, bra, më banë matë. O, që, po dalë pëlluaj edhe për një vesh duaj moderatorë ty, he? Se të kena, opa. A, bë. A, bë, bro, moderatorë ka kësha. Që, që? Gjë, thanks për matë, më stanin, më së reaktiv. Kjo, a veri, në ka dollë. Ja ma unë kualitet i mirë, edhe apo një në mirë. Gjive që akte vërri. Okej. Një ekip, një sëllë e kena. Mejnë të shku. I need consumables. Someone has been here. Valoj hyp. Wait. Sans kampir. Şay bir şey de bilmem saçın. Te onu, te onu. Stop. Watch out! You know, Kruma. Excellent work. Did you? I need a weapon.
Në kam lutin të edhikon. Par rrit, jesë për bajka. Edhe live edhe të lujti. Amazing katastrofë, kuku. Ja, vi sem poljušana. Potaša me nol bir lovit, sem poljuša. Watch out! Duče. Ja mali bezjem najbat. Evet, Mete. Smer vaşa bir şey mi? Excellent work. I'm out. Need ammo. Kukuçu, şu komiteri okey. Kukuçu. Që kam ban lakë që ditë është ti. Jo lakë nuk këtë mbo, po rritë. 300 mëse e ka njerë. Jo lakë, po jo pëtë në pëmi drypë senet në vënejës, këtë në vënejës. Se kështë mirë. Kambe? Fal këti. Që gjejt atër? Për. Ako ven ekip? Ko ven, ko? Vesh dhët me dit. Kalitori je, që me qinë i rëvat. Për më të piskot, më të pët, mësë më të piskot gjithë të loj. Sigurën e këti litori teme. Këti të fërtit. Për kërë më hypë temperaturë. Në pos njerim për pora mësë me gjujt. I got supplies! 4x, ama qëtë 4x. Së fil me kë yth. Së më ke dhëmë të, dhe që duj në këtë rëksë. Hajde bujarë, bujarë qëtë. Okej, bro. Po shumë lag bëg apëtë. Gjem 2 eksendit të vinë muë. Hajde të prëvë që këtë ka. Cuj po të bënë folja me i ta. Më shfak. O gëzem për të banë, gëzem. O gëzem për të banë të folja mejda. Pa të thuj banë i të folja. Për. I got supplies! Një konveratur është ma gjënë muë. Not a problem. Konveratur është, konveratur është. Okej. Një mani që të bëtë. Allah, dini shqepi aqe. Mark the location. Shumë me të shto, lëma një më një. Të ka të ira. Me qenë e mi i birkua.
Marked a location. I got supplies. I got supplies. I got the legs, didn't it? What's that? Ez egy katerex moving. Enemy. Anuk. Come over. Excellent work. Enemy. Enemies ahead. Basta ya move ya. Lemane çıt bat. Bat lemane. Zara ki laykam. Hello, Angry Forza. Kuş hebe şubat. I got supplies. I was on the just chef. Work. One year, such an alt call. Oh, no, I did something, gosh. I did something, gosh. I put him going second shoulder. Takže poska od těm food, jo. Excellent work. Save him, hadi. Oh, hadi. İstemedim ya, şu kul geçiyor. Ya, my main metu must save you, ya. Bu. Beş mini, bum, la mü, ston, geldi. Hadi, öpne. Öp, save you. Hello, DT. Yeah. Excellent work. Şimdi şu kubi bir de şu. O çıramır glinci maçlayı ve advalı oy. Movie.
kapu, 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 chill, chill. Save him, save him. Kate, man, zieh dir mal kein Heck. Hör, Familie. Lass Hose. Schau, wo bist du? Okay, nein, versteht. Heide, kapu. Heide, mach spät, Dele und Jard. Mark the location. Ah, halt. Mark the location. Nein, nein, nein. Watch out! Ja, halt, ich muss dann hin, Typ. Mark the location. Save him, save him. Oh, die Schief. Oh, deck, man. Not a problem. I'm really sorry. Oh, come here at least, it's gonna be. Fuck, come here, I'll be. What's up with this? It's shaking, it's shaking. Chat, si to nejde. Hey, Lerdenes, Lerdenes. Lerdenes, musí dělat, až to nejde. Vynízit bratě po tarife. Nes. Vanes. Vanes. Wo war das? Ja, war das Haus net, but that ke auf Arife Batje. Alle fodat pep pep. Wo noch nie spin die Skarde net. Aber wenn du text cooking die Batje. Jag har tecknat en mejl med dem, jag kan inte teckna en. När jag gick med ett hus. Jag hade ju när jag kom mikrofonen i natt på min Discord om det full. Akavan melu bu yer. Bu yalan. Mask sayna bro. Çala ne okina melu to ta na masa sayna hinalte. Se i tash ne diolit me. Mohi logiz yapi. O gizna, o gzem, gizna, jo be gizna, po sa shu gizna. Headshot.
Headshot. Që shumë arev kualitet i birë. Futja. Në dhe ka i gol, o ja ka nuk kërgjë. Allah të këpët. Dili, që kjo për të hanka. Prete rëndes, prete dhe gjithë dhe i delë, që shtonë t'i prete. U birë, u më zërë në bakë, me shpak. U birë, më zërë, së më të qitë, si me arre që t'u këtë keke. Po telefon që i të robro kë? Në ke telefon së më këtë qitë që? Abe, burra, ku marru mi bëshejtë që në Instagrama. Ti më shejli shte me Instagram a mes nuk pa me ka kejt. E blejt e trija për. Jo i ri për me... Edhe i ri për në me thonë. Se së për të rheq. Me shau që ilpi paketës. Normal unë kordë me paket me ka kejt. I ri më nga me thonë. I gzeshë për shpële më. Kani ka të pja të ytë. Që një fërman në gupi këtë e këtë këtë Ko që që në me të skrinë se e vërgë gupi Okej Që se e vërgëllë E që është në rashë Ka njerë ku po bota o vetë bënë në refresh edhe në rejqët Se rejti shumë i furt 130 me i se aje dhe zëtë rumë Vërgë më në gupi Kami ndryshu në qëtë së dingësa, sëlluj me qëtë së dingësa. I got supplies! Kejt, tunal. Po, të afo brutë se sve për rritit ka njerë. Të në është bënë refresha e në rejqët. Se rriti kur të kishë. I got supplies! Okej. Samsung në të nëmë, ishtë në 28 giga. Ju ka nërë, dhe? A jë. I got supplies! Ja, se vinë. Form up on me! Es për rrët. I got supplies! Es për rrët, es. Okej. Merrje. Thank you. Ta karras. Ubi 400 metra largë e këndi rrët. Ka zëmi këtë rrët, Allah, po. Ja. Njerë se këtë njerë. Unë olë. Watch out! Enemy! Ese dëjen. Rui giz. Kam hupë nisim në vajnë, se bëtësh.
Form up on me. Near seed. Form up on me. Pintel un çünkü biz yapmışız. Zadik ola. Nez düşünün zadik iyi nez. Allah Allah giz. Allah peluik Allah Allah kafte. Çay tipo giz man diyat man diyat. Yes. Enemies ahead. Çat önüz. Enemies ahead. Zuna ey zuna. Form up on me. Nis mafia me katraltiye nima uyniya me struj. Let's go. Excellent work. Try. Let's move on. Just to be direct and zoom shot with you. As in a shun to speak. Ne merr një kovert dikon, ne merr një kovert në dikon. Watch out! Birët, për shumëllë, për shumë të asë një ka pojnë. Shimje. O, hello. Trollov gjithë në dishka. Wait. Për maski njerës, o giz. Për maski njerës. Watch out. Kap. Hello, Nes. Skam. Nali mikrofonin. Nali mikrofonin. Në katër vana kështu. I'm really sorry. Okay. Mesaj për shkëni që të të shpijat. Keshë për s'kishe e bandi. Jam furin. Mësë goqë të mësë... Shmitë, së po gëzëm shkërinë kënë mikrofonin së për njëtë kalatë harë. Po mi mësë mi gjujtë, në ta mërë lutë, për s'keshë në mërë.
Çaba onu demir ha. Şey on sıkılık ki korku bir cimas kışın alıyor. Kısa yakışan mır kiyerin, jartı bir mer yav kiyerin. O esin zon, o te. Kaka. Esmer'in zon tu yörden esmer, sırsın belli. Fall back to safe zone. Falizainas, falizainas. Fude. Yes, zoom, yes, zoom, party. Morri. Morri, tem bebido, Kate. Giz, rade, rade, giz, rade. Rade, giz. Hıbat! Şomen tek to? O rade su gizes. O rade su gizes. O giz, fıtya rade bi, bro. Şomi e bot, o ene, o ene. Ve ik mre bot, ik! Ko kama kishti i buyar, yakma po, shkit yakma, ik, ik! Buyar. Yo, Nes. Nes. Era Nes. Vou vir. Ai, tu nem... Ai, tu nem, te torce. Nes. Vou, Nes. Cuidado! Vou, Nes. Ne? Hey, ha bunu yine. Ha? Uyuyor. İsterse. Beni rast. İyi. Beni rast. O, buyur. Abi bot ki en iyisi kaldı. En iyisi. Oo yabak bu bir tane bot ya. Valla bu ne? Bir bana mute ne her bir. Bana mute bir. Ay tamam mı? Tamam. Tamam mı? Kan arayışa da ya. Takım bu arada neyiz? Biz. Arayıp ayımın ne kan? O. Ne kan? Mes bir yaz. Folikash. Ja, ok. Što mi kažeš? Pa, folikački giza. Buj savjet, mmm. Če jam. Džaš mi stat maj. Lejt. A, je. Šamet, Pas mai jos mai. Mă capriș, Miki Lovest. Ba, Miki Lovest, ia. Mă capriș, Miki Lovest. Ok, eu. Mă capriș. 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 Mă Ja, ja, Birti, fort i e, po ajde...
Opa! Eu nem sei mais forte, é que tu me assumeia. Tu é rico, tu é rico. Nossa, estúpido. Tu é que tu é rico. Socorro. Que não, os berri, tive pá, cá, ok. Tu fui para a meia, tu te cansado de camar. Não, olha o marampa, não, eu vou pegar. Vou uma príncipe, meu telefone, me caquei de marrer. Aí, tu me liga, eu vou pegar. Pupu! Que é. Pores de vídeo, primeiro posso estar com o título que se maior até de metano aqui. Livestream, na maior questão, ali. Não consigo lá, vai que é assim que lês. Aí, eu vou pegar. Put me. Here he come, Jam, I'm reloading.